Teuta Halimi Selmani është një artiste e njohur dhe mësimdhënëse e talentuar në piano, e cila ka bërë një ndikim të rëndësishëm në fushën e muzikës. Me një pasion të thellë për muzikën dhe një përkushtim të palodhur ndaj mësimdhënies, ajo ka arritur të inspirojë shumë studentë dhe të ndihmojë ata të zhvillojnë aftësinë e tyre muzikore. Ajo ka një eksperiencë të gjatë në interpretimin e muzikës klasike dhe moderne, duke performuar në mjedise të ndryshme dhe duke krijuar një lidhje të veçantë me publikun përmes çdo note që luan. Si mësimdhënëse, Teuta Halimi Selmani ka një qasje të veçantë në mësimdhënie. Me profesion është muziciente, teoriciente. Ka kryer studimet në Fakultetin e Arteve, art muzikor në Universitetin e Tetovës. Studimet postdiplomike i kreu në Universitetin Shën Kirili dhe Metodi Shkup në Fakultetin e Artit Muzikor. Punon si mësimdhënëse në Fakultetin e Arteve Art Muzikor dhe Fakultetin Pedagogjik të Universitetit të Tetovës. Përvoja profesionale i ka plon 2 sfera të muzikës, pedagogjike dhe krijuese. Sfera e saj pedagogjike përfshin punën me grup mosha të ndryshme. Me talent të rinj dhe student ka marrë pjesë në shumë gara ndërkombëtare muzikore në vend dhe jashtë vendit. Është autore e disa librave muzikore, abetare muzikore me CD, doracak bedotik për punën edukative muzikore, tregime muzikore, si të mësoj muzikën, këngët tona, si dhe autore e shumë punimeve shkencore profesionale. Përpos sferës pedagogjike, ka vepruar edhe në fushën krijuese muzikore si autore e muzikës së shfaqjeve teatrale të Teatrit Shqiptar Shkup dhe Teatrit të Tetovës, skenën alternative Oda, muzikë për disa filma të metrazhit të shkurtë e tjerë. Ajo është dhe realizuese e projektit CD së tinguit e muzikës mistike, ku në këtë album është aranzhuese e pjesëve dhe interpretuese e partit të pianos. Së fundmi ka realizuar edhe albumin e dytë, Këngët tona. Profesor i nort në Universitetin e Tetovës, Fakulteti Arteve, programi studimor Art Muzikor në Lëndën e Solfezhit. 2017-2021, docent në Universitetin e Tetovës, Fakulteti Arteve, programi studimor Art Muzikor në Lëndën e Solfezhit. 2010-2017, asistent në USHT në Fakultetin e Arteve, Art Muzikor në Lëndën Partiture dhe Solfezh dhe në Fakultetin Filozofik, drejtimi pedagogji në Lëndën Muzik Instrumentale dhe Metodik e Artit Muzikor. 2009-2010, bashkëpunëtor i jashtëm i USHT në Fakultetin e Arteve, drejtimi Arti Muzikor në Lëndën e Solfezhit dhe partitura dhe në Fakultetin Filozofik, programi studimor, pedagogji në lëndët muzike instrumentale dhe metodika e artit muzikor. 2009, mësimdhënëse në Lëndën e Solfezhit në Qendrën Shkollore të Baletit të Muzikës Ilija Nikolovski Luj Shkup. 2004-2010, mësimdhënëse në Lëndët Solfezh, forma muzikore, folklori muzikor, leximi partiturave, njohja instrumenteve, Todor Skalovski, Tetov, 2007-2009, përgjegjes në Todor Skalovski, Tetov. Ka mbi 18 publikime shkencore dhe punime të publikuara si dhe konferenca. Aktivitetet artistike. Muzikë për shfaqjen teatrale, Dredhit e Patukut të autorit Gjergj Fishta me regji të Kushtrim Bekteshi, Teatri i Tetovës 2024. Anëtare juris në edicionin në 19 të garave ndërkombëtare të muzicientëve të ri, Ars Kosova 2024, në disciplinën e solfezhit për të gjithë kategoritë, Prishtinë 2024. Pjesëmarrje si interpretuese në piano dhe autore muzikës në projektin Sinestezi, Stamboll 2023. Muzikë për shfaqjen teatrale Çifti hapur, Teatri Turki Gostivarit 2023. Realizimi i audiospotove të pjesëve muzikore nga albumi Këngët tona, Rrugtimi, Një lule, U kuj humb biç 3 sahat, Moe mira, Flok më kanë. Punëtorie muzikore me fëmijë parashkollor, stimulimi i hershëm muzikor, Tetov 2024, 23, 22 dhe 21. Muzikë për filmin artistik të metrazhit të shkurtër 8 ditë e javës. Ngjyra si muzikë dhe muzikë si ngjyrë, projekt artistik, autore e muzikës 2021 Tetov. Muzikë për filmin dokumentar Romeo Juliet 2021. Muzikë për shfaqjen e fëmijë Vëlla o Pat 2021. Muzikë për shfaqjen Pandemia 2021. Muzikë për shfaqjen Balkankovidizëm 2020. Muzikë për shfaqjen Balkanibalizëm 2019. Autore shumë këngëve për fëmijë dhe të rritur. Themeluese dhe korepetitore e korit për fëmijë Trumcakët, projekt në vet iniciativë Tetov, viti 2018.
muzikë për shfaqjen teatrale EU Inspektori Teatri i Tetovës, muzikë për shfaqjen teatrale për fëmijë Reze Dielli, projekt privat, muzikë për shfaqjen teatrale Mori Teatri i Tetovës, muzikë për shfaqjen teatrale për fëmijë Maqori me çizme, muzikë për shfaqjen teatrale për fëmijë Miushi i vogël, muzikë për shfaqjen teatrale Ata që ikin, muzikë ko-autore për filmin artistik të metrazhit të shkurtër Prapaterit, muzikë për shfaqjen teatrale Mbreti Edip, Teatri Kombëtar i Shkupit, muzikë për shfaqjen teatrale Repriza Liris, Teatri Kombëtar i Shkupit, muzikë për shfaqjen teatrale Shi në plazh, Teatri Kombëtar i Shkupit, muzikë për shfaqjen teatrale Lufta e Liris, Teatri Kombëtar i Shkupit, themeluese, dirigjente dhe korepetitore e korit të fëmijëve Kanarinat pranë Qendrës së Kulturës Ilo Antes Kismok, Tetov. Libra të botuara: Këngët tona, Si ta mësoj muzikën, Tregime muzikore, Abetare muzikore, Arsimi muzikor për grupin përgatitor, doracak metodik për edukatorët, modele për aktivitete kreative muzikore. CD të realizuara: Tinguj të muzikës mistike, Këngët tona. Çmimet në gara muzikore për studentët, talentet të ri dhe festivale. Mbi 100 çmime ndërkombëtare me talent të ri në gara ndërkombëtare në vende të ndryshme 2019-2022. Në vijim disa prej tyre. Çmimi i parë me student në gara ndërkombëtare të muzicientëve të ri Arst Kosova 2024 në kategorinë e studentëve, disiplinën e solfezhit Prishtinë 2024. Një çmim i parë, një i dytë dhe i tretë me nxënës në garën ndërkombëtare të muzicientëve të ri Ars Kosova 2024 në kategorinë e nxënësve disiplinë e pianos Prishtinë 2024. Një çmim i parë, një i dytë dhe një i tretë në garën ndërkombëtare për piano Stepan Mokranjac, Vranje, Serbi 2024. Një çmim i dytë dhe i tretë në garën ndërkombëtare për piano Polihimnia, Shkup 2024. Çmimi i dytë dhe pjesëmarrja në koncertin final të garës International Youth Music Competition në New York 2023. Çmim special në garën ndërkombëtare Polihimia në kategorinë e pianos Shkup 2023. Çmimi i dytë dhe i tretë në garën ndërkombëtare Polihimia në kategorinë e pianos Shkup 2023. 2 çmime të para si mentore në festivalin Golden Piano Talent, Manastir 2023, çmimi i dytë dhe i tretë në garën ndërkombëtare Polihimnia në kategorinë e pianos Shkup 2022, 2 çmime të para si mentore në festivalin Golden Piano Talent, Manastir 2022, shumë çmime të fituara me student dhe nxënës në gara të ndryshme ndërkombëtare. Çmimi i tretë me këngë për fëmijë në festivalin Bletsa Tetov 2024, çmimi i parë me këngët për fëmijë në festivalin Bletsa Tetov 2023, çmimi i parë me këngën për fëmijë në festivalin Bletsa Tetov 2009. Disa çmime me nxënës të shkollës së muzikës në garat republikane të kategorisë së solfezhit e tjerë. Antari Asociacioneve 2009 të këndej, antari Këshillit Drejtues të Festivalit Ndërkombëtar Korar Teho 2011 të këndej, antare bordit organizativ të Festivalit të Muzikës së Jazzit Jazz Fest Tetov 2012 të këndej, antare bordit organizativ të Festivalit të Filmit TIF Oda Tetov 2007-2008, antare e Komisionit në gara shtetërore të muzikës për student dhe nxënës organizuar nga Shoqata e Pedagogëve të Baletit dhe Muzikës të Republikës së Maqedonisë në kategorinë e solfezhit. 2004-2005, antare e Këshillit Drejtues të Qendrës Kulturore Ilo Antes Kismok Tetov. 2004-2010, antare e Këshillit Drejtues të SHM-s Todor Skalovski Tetovec, Tetov. Përshëndetje Teuta, mirish se erdhe në rubrikën tonë Portret 40 pyetje 40 përgjigje. Përshëndetje dhe faleminderit për ftesën. Nder të kemi sot në rubrikën tonë. Pra nuk do të humbim kohë, do filloj me pyetësorin tonë. Mundet? Po, patjetër. A ke një rutinë të caktuar çdo mëngjes? Po, çdo mëngjes zgjohem në ora 7 të mëngjesit dhe e përcjell djalin për në shkollë. Pastaj e pi një kafe turke me një muzikë kështu të mirë. Edhe kështu e kam mëngjesin. Cila është gjëja më e çuditshme që ke dëgjuar për veten? Nuk kam se kam dëgjuar diçka të çuditshme për veten time, por ndoshta njerëzit kanë thënë diçka të tillë. Mirë po, unë nuk kam dëgjuar diçka të çuditshme, domethënë. Çfarë të bën të lumtur në jetë? Të lumtur më bëjnë njerëzit e mirë, gjërat e bukura, fëmijët e mi dhe gjithçka që ka të bëj me të bukurën dhe të mirën.
Çfarë do të bëje po të kishe një ditë të plot pa angazhime profesionale për veten? Edhe pse është shumë vështirë të kem ditë pa angazhime profesionale, mirë po më së shumti që kam kohë të lirë për, do të thënë, jashtë angazhimeve profesionale, janë pushimet e verës dhe të dimrit dhe normal se ato i kaloj me familjen time, më së shumti. Cila është gjëja më e çmuar që ke mësuar nga jeta? Jeta na mëson shumë gjëra dhe mua më ka mësuar që ti dua njerëzit dhe ti respektoj njerëzit. Më ka mësuar që mos të paragjykojmë për tjerët, apo dhe ti pranojmë gjërat ashtu siç janë. Si e menaxhon stresin në jetën tënde? Mundohem që sa më shumë stresin ta anashkaloj dhe ta injoroj, edhe pse nuk ka jetë pa stres, apo në këtë tempo në të cilën ne jetojmë tani, normal se ajo të krijon një stres, ajo përditshmëria dinamike na krijon stres. Mirë po i menaxhoj. Je më shumë introvert apo ekstrovert? Unë jam tipi 2 ekstremeve, apo edhe introvert edhe ekstrovert, varësisht prej personave me të cilën jam e shoqëruar. Për shembull, shumë luan për mua rol energjia e njerëzve që ma japin. Nëse nuk jam në frekuenca të njëjta me personat me të cilët jam, atëherë jam shumë kështu introverte, shumë e mbyllur. Dhe në të kundërtën jam shumë e hapur, ekstroverte. Cili është momenti më i vështirë që ke kaluar në jetë? Do të kisha veçuar 2 momente më të vështira, jo vetëm të mijat, por edhe të motrave të mia dhe nënës time. Momenti i burgosjes së prindit tim, pasi ai u burgos për çështje politike, për çështje patriotike të arsimit shqip të Republikës Maqedonisë së Veriut. Ai ishte njëri nga momentet, domethënë më të vështira. Dhe momenti i dytë i vështirë është kur ai u sëmur dhe pastaj ndroi jetë. Këto janë 2 momentet që na përcjellin gjatë gjithë jetës. A të pëlqen të kalosh kohë vetëm? Po, unë e dua vetmin, momentet caktuara, pasi aty unë e zbuloj më shumë veten time, e rris më shumë veten time, e hulumtoj veten time dhe më pëlqen të jem edhe e vetmuar. A ke frikë nga diçka? Nuk kam frikë nga asgjë. Për mua nuk është autoritet askush përpos Zotit, edhe ndoshta prej Zotit kam frikë, dhe ndoshta prej gjërave të panjohura. Çfarë mund të bësh për t'i qëndruar besnik vetes dhe njerëzve të tjerë? Për t'i qëndruar besnik vetes dhe të tjerëve, duhet t'jesh besnik, apo edhe ndaj vetes, edhe ndaj tjerëve, duke qenë korekte, duke qenë e sinqert dhe duke kontribuar në atë që të jesh besnik ndaj vetes dhe ndaj tjerëve. Sa ka rëndësi privatësia jyte në jetën tënde? Ka shumë rëndësi privatësia ime në jetën time. Privatësia është gjë e çmuar që unë nuk dua ta ndaj me të tjerët përpos me anëtarët e familjes. Cili është shansi më i madh që të ka ofruar jeta deri tani? Shansi më i madh është vetë jeta ime që e kam për momentin. Unë jam shumë e kënaqur me jetën time dhe me të gjitha gjërat që i kam, me të gjitha njerëzit të cilët i njoh, dhe unë jam shumë faleminderuese për këtë. Çka nuk ju pëlqen te vetja? Te vetja ime nuk më pëlqen që ndonjëherë jam tepër e sinqert, edhe ndonjëherë jap shumë dashuri për njerëzit të cilët nuk e meritojnë. Dhe kjo është ajo gjëja që nuk më pëlqen te vetja ime. Çka ju nevrikos më së shumti dhe pse? Më nevrikosin, domethënë, padrejtësitë, shumë më nevrikosin, dhe njerëzit servil po ashtu. Dhe këto janë ato 2 karakteristika që më së shumti më nevrikosin. Me kë komunikon më së shumti? Me motrat e mia dhe nanën time. Me ata më së shumti komunikoj. Cilën fjalë përdorni më së shpeshti? Nuk do kisha thënë që kam ndonjë fjalë që përdori më së shpeshti, mirëpo ndoshta të tjerët e dinë më mirë, të tjerët të cilët më kanë dëgjuar. Nuk e di, nuk mund ta veçoj ndonjë. Po sa kohë kaloni në rrjetet sociale? Rrjetet sociale janë bërë si një përditshmëri e jona, dhe kalojmë bajagji kohë në rrjetet sociale, pasi aty marrim informacione për gjërat që ndodhin në vendin tonë, në shoqërinë tonë, marrim informacione për lajme të ndryshme botërore. Aty nganjëherë edhe promovojmë veten tonë apo punën tonë
edhe unë shumë mire kam menaxhu profesionin tim nëpërmjet rrjeteve sociale dhe unë besoj se janë të mira rrjetet sociale dhe ndikojnë pozitivisht. Çfarë të mëson jeta me suksese? Jeta me suksese? Nuk e di, unë kam punuar gjatë jetës time jo për të arritur suksese, por kam punu se unë mendoj se puna është detyrim dhe detyrë e çdo njeriu. Si që themi ne, puna është fars, apo edhe unë atë për herë kam bajtë dhe e kam respektu. Dhe normal se kur punon me sinqeritet dhe kur punon me shumë dashuri, normal se vish deri te sukseset dhe suksesi është i mirë. Cili është momenti më i bukur që ke kaluar me familjen? Çdo moment që e kaloj me familjen time është shumë, domethënë, moment i çmuar. Do t'i kisha veçuar 2 periudha të jetës time, të lindjes së fëmijëve të mi, të Borës dhe të Kanunit. Ato janë momentet më të bukura të mijat dhe ai momenti kur i sheh fëmijët se si rriten, si zhvillohen, ato janë momentet më të lumtura. Çfarë ka ndryshuar më shumë në jetën tënde që kur u bëre kjo që je? Nuk e di, unë jam ajo e njëjta, apo, unë jam ajo Teuta e njëjtë, si fëmijë, si kam qenë, do me thënë, të gjitha ato fazat zhvillimore të mia, dhe unë mendoj se kjo që jam sot më ka bërë më të përgjegjshme, dhe mendoj se më ka motivuar edhe më shumë. Kush të frymëzon më shumë? Më frymëzojnë gjërat e mira, gjërat e bukura, lajmet e mira, më frymëzon natyra, më frymëzojnë njerëzit e mirë me të cilët unë kam, do me thënë, komunikim me ata, dhe shumë gjëra tjera që lidhen me të mirën më frymëzojnë. Çfarë do të bëje nëse nuk do të ishte personi që je tani? Nëse nuk do isha unë kjo që jam tani, ndoshta do të merresha me ndonjë biznes dhe mendoj se do kisha shumë sukses, pasi kam një raport shumë të mirë me njerëzit dhe di të krijoj raporte shumë të mira me njerëzit dhe besoj se me ndonjë biznes do t'isha marrë. Si do të përshkruaj jetën tënde në 3 fjalë? Jeta është e bukur. Unë mendoj se jeta është e bukur. Duhet ta shijojmë edhe duhet t'ia bëjmë gjithmonë mirë vetes tonë edhe njerëzve me të cilët ne jetojmë dhe rrethohemi. Cili është romani juaj më i preferuar? Ka shumë romane të cilët i kam pëlqyer, mirë po më së shumti më ka lënë përshtypje literatura ruse dhe ato përshkrimet të detajuara që i bën për shembull Dostojevski, apo gjithmonë kur kam lexuar Dostojevskin më ka marrë dhe jam ndjej si një personazh i ngjarjeve të tija. Mirë po për momentin e lexoj mesazhet e Kuranit të interpretuesit Muhamet Asad dhe unë këtë libër, këtë vepër do ta kisha veçuar prej të gjithave, pasi aty kam gjetë shumë përgjigje, të cilat gjatë gjithë jetës time kanë qenë si, do me thënë, një pikpyetje e madhe. Qesh apo nevrikosesh më shumë? Të dyja, mirë po më shumë dua që të qesh. Kujt do t'i kishe thënë më fal dhe pse? Askujt nuk do t'i kisha thënë më fal, pasi unë mendoj se nuk kam gabuar me aske dhe çdo herë mundohem të jem shumë korrekte me të gjithë. Vetëm Zotit ndoshta do t'i kisha thënë më fal. Kujt i keni thënë për herë të fundit të dua? Djalit tim, Kanunit. Keni dhënë ndonjëherë ndonjë premtim dhe nuk keni mundur ta mbani? Jo, nuk ka ndodhur diçka e tillë. Domethënë premtimet i mbaj dhe është pjesë e natyrës time. A do të ishe e gatshme të jetoje larg nga media për një periudhë? Nuk e di, unë nuk mund t'i refuzoj gazetarët kur më ftojnë, apo unë kam një respekt shumë të veçantë ndaj tyre dhe çdo kush që më ka ftuar në emision, unë e kam si një person shumë të veçantë dhe janë të mira këto bisedat nëpër mediume, ne aty edhe promovojmë punën tonë, veten tonë dhe kështu. Teatr, film, opera apo balet? Edhe teatr, edhe film, edhe opera, edhe balet, mirë po do ta kisha veçuar operën si një formë më komplekse muzikore ku bashkohet teatri dhe muzika. Opera, do të thënë. Sa je e mirë në kuzhinë, prej 1 deri në 10? Mendoj se 10. Veçanërisht nëse kam kohë që të merrem me kuzhinën, ndoshta më shumë se 10. Cili është ushqimi yt i preferueshëm?
Ushqimet tradicionale të qytetit që i bëjmë në Tetov, ato janë ushqimet e mia më të preferuara. Po me sa alarm me zgjoheni? Me një alarm. Situata yte më e sikletshme? Situata më e sikletshme, në fillim shumë kam pas problem të dal para kamerave, edhe atëherë jam ndjejt shumë në siklet. Hire e fundit që keni bërë bëmirësi? Bëj bëmirësi shpesh, edhe dua që të gjithë njerëzit të cilët kanë mundësi të bëjnë bëmirësi. A ju mjafton rroga dhe për çfarë harxhoni më shumë? Mjafton rroga dhe më shumë harxhoj për fëmijët, për shtëpinë dhe për veten time. Ku e shihni veten pas 10 viteve? Aty te studentët e mi, duke punuar diçka, duke punuar ndonjë libër, ndonjë muzikë, nëse kemi frymë dhe nëse jemi shëndoshë mirë, dua kështu të vazhdoj. Për çfarë do të protestonit? Për padrejtësitë që ndodhi, do të kisha protestuar. Si e përjeton suksesin dhe çfarë do të thotë ai për ty? Suksesi është diçka që nuk vjen kështu rastësisht, por suksesi vjen duke u bazuar mbi një punë në kontinuitet dhe mbi një punë me shumë përkushtim, dhe është gjë e bukur suksesi, unë e dua. Teuta, këtu po e përmbyllim edhe pyetësorin. Të faleminderit shumë që ishe pjesë e rubrikës son, ne të respektojmë. Domethënë të faleminderit, të urojmë shumë suksese, si me jetën, ashtu edhe me studentët dhe me punën tënde të përkryer që e bëna në arsim në mësimdhënie. Faleminderit shumë Valdeta, ishte kënaqësi që të jem pjesë e emisionit tuaj.